Në vazhdën e aktiviteteve partijake, dega e Partisë Demokratike Shqiptare në Tearc, mbrëm bajti kuvendin zgjedhor ku zgjodh kandidati mundshëm për kryetar të komunës së Tearcës, barci i listës si dhe lista e kandidatëve për këshilltar komunal. Kuvendi i degës proposoi dhe për kandidat të mundshëm për kryetar të komunës së Tearcës, u zgjodh Ruhan Iliazi, kurse për bartës të listës së këshilltarëve Fatmire Isaku. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi në fjalimin e tij para kuvendit darve me stjerash potencoj. Shqiptarët vazhdojnë të balafaquan me situatë të rëndë dhe me humbje të kërkesave politike dhe penda e fundit që e ndal këtë situatë është PDSH-ja dhe jeni ju aktivistët e PDSH-s, andaj është me rëndësi të madhe ruajtja e organizimit politik të shqiptarëve e kjo është PDSH-ja, thuhet në njoftimin e PDSH-s. Gjithashtu zgjodhet edhe kandidati i mundshëm për kryetar të komunës së Zhelinës, si dhe lista e kandidatëve për këshilltar komunal. Kuvendi i degës propozoi dhe për kandidat të mundshëm për kryetar të komunës së Zhelinës u zgjodh Sali Ajdini. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi në fjalimin e tij para kuvendarve nënvizoi se pushteti lokal është shumë i ndjeshëm dhe shumë i rëndësishëm. Unë mendoj se ne bashkërisht do të arrijmë që ta mobilizojmë popullin ton që të çohet në këmp. E keqja që i vjen këtij populli është Ali Ahmeti dhe BDI-ja. PDSH-ja do të jap kontributin e vërtet që të kthehet kjo politike mbrapsht e BDI-së dhe Ali Ahmetit, por edhe këtyre partive tjera që e luajnë rolin e opozitës. Situatat fillojnë të bëhen shumë serioze. Shpresoj se nuk del kështu si e parashikoj për këtë zgjedhje. Mendoj se maqedonasit duan ta rumbullaksojnë një projekt dhe program që e kanë përgatitur, që të fitojnë një pjesë të komunave shqiptare, si Strugën, Kërçovën, Dibrën, Haraçinën e kështu me radh, dhe kjo është jashtëzakonisht e dëmshme. Marrja e pushtetit lokal në këto zona shqiptare nënkupton marrjen e pushtetit që ka kontakt direkt me qytetarët dhe me regjistrimin e popullsisë. Ndryshe, kuvendi i degës së PDSH-s gjithashtu zgjodhi avokatin Elvir Iseni për kandidat të mundshëm për kryetar të komunës së Bogovinës.